85 vjetorin e tij kryepeshkopi i Afrikës së Jugut Desmond Tutu e kremtoi me një shkrim në gazetën Washington Post dhe dëshirën për të mos u mbajtur gjallë me çdo kusht. Laureati i Nobelit të Paqes, një prej aktivistëve më të zëshëm kundër apartheidit, e bëri të qartë në artikullin e tij se dëshiron të ketë mundësinë e vdekjes së asistuar. Muajin që shkoi Tutu u shtrua në spital ku ju nënshtrua një ndërhyrje kirurgjikale për shkak të infeksioneve të përsëritura. Shpresoj të trajtohem me dëmshuri, e të lejojmë që të kaloj në një fazë tjetër të rrugtimit të jetës, në një mënyrë e cila të jetë zgjedhja ime. Për ata që vuajnë se stuhet dhe i afrohen fundit të jetës së tyre, dhe vetë ideja se vdekja asistuar ekziston si mundësi, i jep një ngushëllim të pamatë. Në Afrikën e Jugut nuk ka asnjë legjislacion të caktuar mbi eutanazin, por prillin e 2015-s në një lëvizje të konsideruar si pikë kthese, një gjykatë vendase zgjodhi të jepte të drejtën e vdekjes një të sëmuri rënd, duke nxitur kështu thirrjet për rishikimin e ligjit sa i takon rasteve të vdekjes së asistuar.